On This Day. William Shatner mbush 91 vjet sot, aktori veteran që ka interpretuar kapitenin James T. Kirk tek Star Trek, është vlerësuar me çmime për rolin e tij. Gati një dekadë më pas, lindi kompozitori i pjesës së njohur në të gjithë botën fantazma operës, Andrew Lloyd Webber, mbush sot 74 vjeç. 1947 ka lindur James Patterson, novelisti amerikan, është autori shumë veprave thriller bestseller në Amerikë. 22 mars 1971 është ditëlindja e komedianit popullor Keegan Michael Key. 22 mars 1976 lindi Reese Witherspoon, aktori amerikane Legally Blonde apo Sweet Home Alabama nga New Orleans, mbush sot 45 vjeçe. Sot është edhe 23 vjetori lindjes së Gavin McIntosh, aktori që në fëmijëri interpretoi në serialin familjar të ABC The Fosters. 22 mars 1999 është ditëlindja e Mick Schumacher, pilot i garave të shpejtësisë, është djali legjendës së Formula 1, Michael Schumacher. On this day.